Presidenti Amerikan Joe Biden i ka dërguar letër presidentes së Kosovës Jus Osmani me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Biden ka thënë se SBA-ja mbështet një Kosovë multietnike dhe të integruar në strukturat europiane dhe euroatlantike. Ai gjithashtu shprehur se Amerika përkrah dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin me Serbinë si një hap përpara drejt njohjes eventuale reciproke. Gjithashtu Joe Biden ka kërkuar që Kosova të përmbushë të gjitha obligimet në dialog, përfshirë këtu edhe nga ato të kaluara që janë arritur në kuadër të dialogut.